Mjekësia naturale dhe programi për sot, psikologjia dhe mendimi. Ishte vonë, shtëpia ishte bosh dhe e ftoft, eca në për ambjente dhe ndjeva heshtje, kuda. Tuk e si kur nuk të mbetësha, kur në te. Ashtu si në shtëpi unë ndjeva e ftoft dhe emocionalisht e zbrast. Dhe jeta ime kohët e fundit është mbyllur në kujtime. Me mund kërë shumë, pse lasht të ikte, atë natë, duhet të kisha thënë se, fatkesisht, nuk e bëra. Vetëm tani kur humba atë që më interesonte, vërtet, kuptova forcën e ndjenjave të mija dhe pash kujt i dhash zemrën time. I hoqa rroba dhe shkova në dush. Me humbi nga kujtesa dhe rrjedhat e ujit ndroheshin me lotet në fytyrën time. Mendova se i dëgjova përsëri hapat e tij në përshtëpi. Fatkesisht, ishte vetëm imagjinata ime. Dëshira ime në vend të kësaj, vetëm një heshtje vazhdoi të jehonte në përshtëpi. Ai nuk më do më dhe ky është një fakt me të cilin duhet të pajtohem. Kush e di se sa net të tjera pajep gjumë me presin derisa të mbësohem të vazhdoj jetën pate. Pse duhet të nëndote neve? Shkova në shtrat duke menduar për ne, kujtova sa të lumtura ishin ato net. Pas 15 vitesh martese, unë dhe ai e donim njëri tjetrin. Ashtu siç e donim kur filloj gjithshka. Çdo ditë i ndriçonim jetën njëri tjetrit. Me gjëra të ndryshme, të vogla dhe të gjithë miqt tanë, na kishin zili për atë. Ata thanë se ne jemi një shembull i gjallë që dashuria vërtet nuk ekziston vetëm në filma. As ai dhe as unë nuk e arritëm të kuptonim njerëzit që e lënë martesën e tyre të bëhet rutinë dhe në shumicën e rasteve përfundon në ndarje. Jemi dëshmitar sa shumë dashuri të madhe përfundohen në diskutimet të dhimbshme gjyqësore për fëmijët dhe pronën. Nuk donim që të na ndodhte kjo dhe punuam shumë për njëri tjetrin. Ne donim të duam njëri tjetrin gjatë gjithë jetës. Disa kolege në spitalin ku unë punoja si mjeke, unë danë pikrisht për shkak të monotonisë martesës. Ky nuk ishte rasti me ne, edhe shoqja ime me mirë nuk arriti ta ruaj dashurinë në të cilin besonte vërtet. Kështu që martesa saj u shpërbë, ajo më tha se nuk e kam idenë se sa me fat jam që kam burrin tim të tillë. Dhe ai nuk duhet të jetë i lumtur që me mua mori si grua, i tha, i përgjigjesha me shaka në rast të tilla. Duhet të jetë i mrekullueshëm të jetosh me dike që të do aq shumë, thoshte shoqja ime, dhe po të mos ishte shoqja ime më mirë, ndoshta do ta kisha zili për shkak të entuziazmit me të cilin e thoshte. Mes me dhe ati gjithshka funksionoi pa të meta, dre këtë vit. Mjaftoj që ajtë të me jepte një busjeshe, të budhë dhe të me largonte problemet e përtiqme, që si gjithë të tjeret i hasja në punën time. Me mjaftoj vetëm praninja ati që të harroja gjithshka, të jem sërish një grua e lumtur dhe e qeshur. Me gjithat, unë nuk jam e lumë të tash disa muaj dhe për këtë është faji im. Që kur tjetri hyri në jetën time, ai e ktheu atë përmbys dhe kështu marrëdhënien time me burrin. Sot është çështje kohe, para se të ndahemi zyrtarisht, dhe kjo është gjëja e fundit që dua. As burri nuk e ka përmendur ende ndarjen, por ne jetonim të ndarë, dhe dija që do të ndodhte.
që shka tregon se nuk ka kthim në mënyrat e vjetra dhe se pasoja do t'i mbaj gjithë jetën për një moment. Shpenduri pa maturi që pata me tjetrin. Tjetri hyri pa pritur në jetën time. E mbaj mend atë ditë, sikur të kishte ndodhur dje. Ishte ve dhe onë dhe burri po kalonim pushimet tona vjetore në shtëpin ton të familjes Buzdetit. Ecëm për gjatë brekut dhe ndaluam të shikonim piktura që ekspozonte një piktar. Ne nuk e njihnim dhe as e kishim par ndo një herë më par. Fati deshis që ajtë vinte këtë verë për të shitur pikturat në qytetin ku po kalojmë verën. Dërsa unë dhe burri po shikonim pikturat e ti atë mbrëmje, ndjeja vështrimin e ti dëpërtus, papritas më kërkoj të ulesha sepse donte të bënte portretin tim. Nuk do të humbi kohë shumë, ulo, qeshi dhe më afroj një karike. Burri më kërkoj të pranoja oferten dhe unë u ula. Burri resaj po më shikon të fëtyren, por këtë e interpretova si të nevojshme për të bërë portretin sa më të mirë. Mendova saj po më studionte, duke gjetur mënyren më të mirë për të më vizatuar. Ai më shikoi në sy për një kohë të gjatë, sikur të donte të dëpërtonte në shpirtin tim. Ndjeva gjithashtu se zemra ime filloi të rrihte më shpejt nga ai shikim. Nuk e kam ndjerë më parë dhe pyesja veten pse më shikonte ashtu. Dhe çfarë po ndodhte me mua? Burri që më rrinte pranë, për fat nuk e ndjeu ndryshimin tim. Nga ana tjetër, nuk do ta harroj kur mënyrën se si më përshëndeti piktori pak më vonë. Shpresoj të shihemi përsëri, tha ai, duke më mbajtur dorën në të tijen për disa sekonda. Tingujt më kaluan në të gjithë trupin. Diçka ndodhi mes nesh, e ndjeva shumë, e ndjeva të dy. Ishte ajo tërheqje çuditërse, që thonë se ndodh vetëm një herë në jetë. Në atë kohë nuk mendoja se si pasionet e tilla të mëdha zakonisht përfundojnë keq. Po e mbrëmje, ndërsa burri po argëtohej në kompjuter. Unë me nervozizëm ecja në përdhomë dhe u ndjeva si një mi i kapur në një kurth. Isha nervoza dhe doja të dilja, e bëra me preteksin se më duhet të usheja qenin. Edhe pse tash ishte natë, dola për të një shëtitje, si e dhequr nga dhe një forcë e pashpjegushme. E fort, shkova drejt vendit ku piktori me bëri foton. Ai ishte ende atje, kur me pa qeshe dhe me njëherë unis drejt meje. Shpresoja se do të vinsh, tha, nga afer si kur një heshim prej vitesh. Doja të bëja një shëtitje, i thash qetë, ai qeshe dhe kuptoa se nuk më besonte, por kjo nuk kishte rëndësi. Sikur të më priste vetë mua, i hoqi më njëherë të gjitha fotot dhe i qoj në makinë. Tani mund të shkojmë ku të duash, tha ai. Filluam të flisim si dy miqë të vjetër dhe vazhduam të estim së bashku Buzdetit. Më tregoj për veten dhe pas 10 minutash pata ndjesin se e njihja prej vitesh. Edhe pse jeta e tij ishte mjaft e turbull dhe e rëmujshme, edhe pse ai ishte tipi i personit që nuk e kap dot në dorë, kuptova se më tërhiqte në mënyrë të papërmbajtshme. Çdo fjalë e tij tregonte se ai ishte aventurier, por nuk doja të mendoja për pasoja, për gjithçka që do pasonte. Kur më parë nuk kisha ndjerë një dëshirë kaq të fortë, të papërmbajtshëm, të parësyshme për një mashkull.
Ai mëftoj të vazhdojmë të bisedojmë në një kafene aty pranë dhe unë e pranova ftesën. Me kënaqësi, ulëm në një tavolinë në qoshe. Piktori shpejt filloj të kalon të gishtat e ti në përflokët e mi dhe ai e preku këmben e ti me timen. Thash se duhet të shkoja në shtëpi se më priste burri, por nuk e ngrita. Unë dola nga kafaneja dhe kur hyra në shtëpi, unë bështeta me shpinë të dera e për dhe mendova. Nga njëra anë më vinte të turp, sepse ajo që bëra nuk ishte as e këndshme dhe as e drejt me burrin. Nga anë tjetër, nuk kam ndier kur më parë një lumturi, pasion të tillë. Mblodha forcat dhe hyra në dhomën ku ishte burri. Ai ishte ende në kompjuter. Ku ishe? Më pyeti pa e ngritur kokën nga ekrani. Bërë një shëtitje të shkurë për gjatë detit. Është një natë, ka që bukur, ju përgjigja. Isha lumto që nuk më shikonte, sepse nuk do të kisha forcë ta shikoja. Tash më digje dhe gjegja dhe po ta shihja në sy, ai me siguri do ta dinte që kjo nuk ishte një shëtitje e zakonshme. Por dëshira për piktorin ishte më fort se djenjat e fajit dhe që nga ajo kohë u justifikova për të lënë shtëpin vetëm për disa net resht. Unë humba kokën për te, me bëri të ndihesha si një grua e parezistushme, më dëshirueshme në botë. Nga ato që janë fatale për murrat, bëm për një kohë të gjatë dhe me pasion dhe nuk zgjodhem vendin dhe kohën. Shumicën e kohës ishim në dhomën e ti, por edhe rëmbeheshim në plazh dhe në parkun aty pranë. Për mua ishte sikur të mos kishte asgjë tjetër veç ti në atë kohë. Do ta kujtoja vetëm kur hyja fshehurazi në shtëpinë tonë dhe më vinte vërtet turp. Viktori vazhdonte të më thoshte se jeta e tij nuk kishte kuptim, derisa më takoi dhe as nuk do të më linte kur të ikja. Më kërkoi të ndahesha, të lija burrin tim dhe të qëndroja me te për gjithmonë. Nuk mund të pajtohesha me këtë. Diku në thellësi të shpirtit tim isha e vendishme se nuk do të zjaste shumë dhe pastaj të tre do të ishim të dëshpruar. Burri re, shpejt se unë isha larguar prej ti se isha e menduar gjatë gjithë ditës dhe se shpesh dilja nga shtëpia në mbrëmje. Më pyeti se çfarë po ndodhte. Në vend që të isha si ata që nuk do ta pranonin kur fajin, bëra të kundërten. Bëra gjën më të budallaqe që munda, i thash të vërteten. Natyrisht ai u befasua, sepse ai mund të priste diçka tjetër nga unë, përveç asaj që kisha bërë. Ai ishte aq i tronditur sa nuk dinte çfarë të më thoshte, si të vepronte dhe fjalet e mia e lënduan shumë. Ai as ju përpoq ta fshihte, ai uli kokën dhe heshti. Kisha përtypjen se ai priste që unë të thosha se e gjithë kjo nuk ishte e vërtet, se asgjë nuk ishte mes nesh të dyve. Me dhimte mënyra se si më shikonte, me aq shumë vojtje se ishte faji im, por nuk mund ta gënjej. Me naivitet mendova se do të ishte shumë më keq të pretendoja se ende e dua vetëm atë, kur nuk është më e vërtet. Shiqus të nderuar, pjesën e dytë do të ndiqni më njëherë. Faleminderit për vëmendjen. Takohemi në emisione të tjera. Vazhdoni të na ndiqni se gjithmonë në programet tona do keni surpriza të bukura të pa përsëritshme.